Miro mirë. Miro mirë, jemi mir rikësyër, mir. jemi rikësyër edhe kemi në këtë moment, në këtë pjesë të tre të programë një personal shumë të veçanë të lutën prezentojë ti se unë do qaj. Po pëse do qaj? Po, se... po se kam kam këtime shumë të mjera. Po pëse në qënë mua asë më ka dhërë të efekt asë jera i. <gjështë> po të qaj, nuk e di pëse. Pse i bën njëzit Ke qaj? Do një vepër të qaj? Po, kemi bashkëpunuar me, me bashkëshorët e në tjere po nuk ma ka dhonë të efekt fare. Gjithë Shiko, është një ndër paktit njerëz të cilët ka bërë ato katapultimin e famëshëm dhe e ka bërë për mirë nga arti në politikë. Sot është një krye bashkë i akjarës të shumë i sukseshëm, i ka dhe një frimë komplet tjetër qytetit dhe në lindjes në sakë ti, duke punuar fort pra të dhëndjeve dhe duke shkuar tjesht në një post, por Ju e keni njohur për shumë vite si një ndër imanshet e humorit në Shqiprin dhe më të famshmit në më të zotit. Pastaj, ne pjesa tjetër e kemi njohur për një gjithë tjetër, përveç si shok, për shok një ndër penat që ja vlen realisht ta kesh, ta dëgjosh, gjosh e ta lezosh. Kush është këtë thoni, Val? atëherë, herë, Për të gjithë ju që keni jetuar, po është në Mars, në Hën, apo ndonjë planet tjetër, ja kush është? Eri, oni regjizor, komedian dhe së fund minë nëmër një i bashkisë të kolonjës. Ky është e rejoni saj, cili për publikën shqiptar u bëj njohur në përmjet show të humorit Portokali. Ishte 15 vjeq kur u bëj pjesë e kastit të njohur të humorit me personajës si Quchka, Tëverseka e të Verseka, tjerë por nuk kaloi shumë kohë dhe Erionin e pam dyshe me aktorin e humorit Bes Kallaku, një duo që zgjati për më shumë se 10 vite, të cilët i bashkoi jo vetëm humori, por edhe idetë e njëjta inovative. Pas largimin nga portokali, dysha i dhe kalaku, do të kryonin spektaklin bëhe e kafe, ku nuk do të ishen vetën protagonist, por edhe autor të programit, i cili ishte pjesës e djeles shqiptare. Por këtë her, ata nuk do të ishen një duhe e sukseshme, por një trio së bashku me Olsi Bjullikun. Ashtu se që ka shpryur edhe një intervista të tjera, Arjoni Saj për veçartit, ka pasion edhe politikën, andaj nuk i tha jo ftesës e partijës socialiste dhe që nga shtatori ushtron shtron dhe tyrë në kryetarit të bëshkisë të kolonjës, duke hequr dorë nga postri drejtorit të përgjisim të qëndrës komtare kulturore të fëmive. Një tjetër sukses një jetën e ti është edhe ardhja një jetë e vajzës Ayrit, që ka bërë më të bukur jetën e ti dhe bashortës e ti, Aylin. Por cilat janë planet e rionit, a do t'i rikthejt a i ai televizionit dhe teatrit, gjithë shka e zbulojmë së bashku në reze djeli. Mjë më njësi, e rjoni saj për të përcet, të për prezentimin ndryshet tashmë nga herët e tjera që e të patë në sërë. Të drejtojmë i Po, drejtojmë. E rjoni saj, kryetari i bashkisë e ersekës, Kolonjë. kolonjës, kolonjës. E zinë atë më bra si gruaj, ja atë e kam gati? atje. <gjella> mirë më në gjesë, mirë se në gjesë. E, kur po të gjoja, që po më, më prezentonit para insertit, thash që kam iftuar i dytë, pas ka një tjetër para meja, a ishë më ngritët në qelë. Me ta me ndështë që nuk e një fare. Ma, më vetë. Pra, Ishtë shumë a vërte. I që fare, ma tje. Uroj tjetë kështu tani. Palim që e sot të tu, di që e ke fatur bështi sepse ke ardhur sigurisht nga vëndi të cilit ti e dedikuar tashmë. Në më kam thënë që ke bërë punë Fantastika. Shumë të mira. Ja. Tani, unë nuk do të bëj shumë e lojës, do duke cikur do të... Ska që të kam mikë, por... E përtejta është e përtejta. Êshtë herët për të thënë që është punë fantastike, jemi në në filim, jemi mm -hmm. duke punëra paralelisht për të ngritur një staf shumë të mirë, për të ngritur një frym shumë të mirë. Më pëlqen të punoj me frym pune, jo me, jo me urdhër pune, me thënë drejten. Me gjitha kemi një avantaj shumë të thellë në dorë, që kure njësim punën kemi një zonë të jashtë zakonshme, me resurset të jashtë zakonshme si që shkolojnë. Po si është këthe është në vëndin ku ke kaluar fëmjërinë, edhe me këtë rast, në atërgë pak si ka ishën fëmjëria jota? Po them që kam pasur nga fëmjërit më të bukura, uh -huh. me thënë drejten, kam ditur të gjej që fëmi uh, kreativitetin e jetës të Ja, po të shikoj stime, me disa po. fotografi. <laughs> uh, Unë kam qeni angazhuar në, në Ersek që fmi të Palatë Kulturës, të Qendra Kulturër e Fmive, jam e benin me Zamirën, kur vinin bërë një shfaqë, aty dhe sot i kam miqë, këtu kam qenë një shfaqë vetë. Kështu që për hirtës vërtetë të sensin e kreativitetit e kam gjetur që fmi, dhe kjo fotoja mizëzerje. Po të... <laughs> Nese. <laughs> Nese. Këtu jeme motërë me, me vajnë. Po. Uh, ke një motërë dhe një vla? Po, kam një vla më të madhë, kam një mm -hmm. më të vokëllë që është baterist me Aurela Gaches. Po vla imë është baterist i Aurela Gaches, mm -hmm. se nga e kemi gjetur këtë sens arti, do me thënë... <laughs> në shtëpin të uaj? Nuk e di. Nuk, nuk e, e di. di. S'kemi kemi asë një artist nga të dy pilot e, e fisit të prinderve, do me thënë, po... Shiko, më linë pyetja, se sigurisht do e bëjmë e se jake edhe në përskalet, A, të mungon tani që ti nuk merësh me artë, të mungon arti ati ku je? Apo po bëjmë një, një Shiko, form arti të Të jemi sinqerti, jo. Okay. Nuk e dipse, ndoshta është fillimi, por jo. Me gjitha të unë këjam një rishë të ta talartin, për gjithë të zëvërtetës, nuk kam plane që të shkëputem totalisht, dhe gjitha apësirat e mija të kohësime të lirë personale, do t'a ashfridzoj për dhe një kontribut uh, artistik. Që do të thot, një shfaqe të atër në vit kam përbej që do t'a bëj do dhe do t'a bëj, bëj. Po. dhe këtë vit do jem përsëri skenaristi këngës magjike. Qëfar hmm. janë... që ka kënga magjike këtë vit? Do në ashtë zbulosh në një gjitha, për nuk e filluar akoma të punosh? Jo, kemi filluar të punojmë, po se jam zbuloj do të. Në <laughs> <laughs> e kësja. Në është pak i rrët në pak. Kujtojmë që vitin e kaluar, magjike. Po, kemi qenë një vit një moderator, moderator. Vit, vit, vit kemi qenë vetëm në natën finale, këtë vit jam vetëm shkenarës. Pasta ke bërë detekës në këngës Aurela Gaches dhe, dhe Eli Fares. Eli Fares. Shumë gjëra në këngë magjike, dhe me thonë, qëfar të pëlqenë? Më pëlqenë se është uh, Arditi, mm -hmm. Arditi është mikë prej, sa vjetë u bënë, 14 vjeta, një mbë është dy shifrorë prej mikë uh, në jetën time, ne jemi miqë familjarë uh, me Arditin, edhe është nga të pak të të njërës serios që prodhon me një përkushtim të jasë me një dashurit të jasë zakonqë. Na përputhen uh, dashurit për skenën me thënë drejtën edhe, edhe, edhe përkushtim. Ke fluar të mendosh pak për skenare? Po, kemi fluar të hedhim gjëra. Ke fluar të hedhim gjëra. Po, po, po. Detajet tajet të tjera për staj... Nuk i themi do. Po, ti thua e ka shkollajsh do isha për të tretin vit skenaristikë. me mirë. Magike. Shiko, shumë, më the për para që për Jo, e gjej, kohën për, për vajzën e gjej, gjithmon e gjej për këtë piesë, e edhe në ato ditë që ajo është me mamane vetë në Tiranë, se po endajnë kohën me disë kolonjës dhe Tiranës përshka për këtë angazhimit të, bashkërëtës time në profesion. E... Ja kemi fotot familjes. E gjemë konë, e gjemë konë kur ajo të vi me të vitë e unë. Kopja babit. Tani, jo, e bukra e bukre bukre dhe dhe, dhe kopja babit nuk shkoj. Pra <laughs> ndaj ta kje bukra e dhe unë dhe kaj. Nuk rrinë të dyja, nuk rrinë. <laughs> po mirë, është e vështirë e rionë realisht, dhe më thonë si babaj, babaj të tani. është e vështirë. Pa tjetër që është e vështirë, është familjare, jo në sakrific unë me thënë drejtën, nuk e ndaj do të kohë ndryshe. Suada ka punuar me mua dhe di shumir që uh, unë po të jem me një nga rkes, filloj mere me, me vetën, jam ismur, më dhëm këtu, më dhëm batje, dua full time nga ndërsa për familjen ti më është sakrificë. Po, uh, është një sakrificë e bukur për i të së vërtetës. Mm -hmm. uh, një nga momentet më të bukur që mund të them pse a vlenë sakrifica, është kur i me bi vendosi vetë të qonë të lodrat të vetat në kopshtin në ersekës. Ajo kur erdi në fillim shkojt e kopshti dhe më tha nuk ka lodra, tha, dhe vërtet realisht vendosi të ndanë ajo disa lodra me me, me fëmijët, sigurisht jo ato të preferuar atë e veta, <laughs> <laughs> por vendosi që ti qëmë të kopshit, ti qëmë të kopshit dhe qoj të kopshit. Po arrim të zbulojmë të tjera momente për irtës vërdetës, për bekim të zotit, unë prej 15-16 vjeq, Alban nuk kam pasur probleme e, të sigurimit të mënyrës jetesës uh -huh. me familjen time. Për bekim të zotit, e them këtë gjë. Uh -huh. Dhe vërdetë është e madhe, kur shikojmë se si puna që kam tani, është i pun që punë që t'jepë komoditetin të shikoshtë të ti me gjera të vogla, i ndryshon shumë në jetën, e përdiqme disa njerës. Si me nga ditën tani që je kuretar bashkje janë rion, do me thënë ti del në teren, se unë kam pare dhe që më del në teren. Unë për ndaj uh, hapsirën në, në disa faza mm -hmm. për kushtimi, që do të thotë, le të pak të një ditë një avë për cilën vinë në, në Tiran, takoj ja, njerës, si fotografi. për marës, uh, takoj arkitekt, për cilët okay. po, po bëjmë një grupë prej 10-15 projekte që duhet i kemi gati, për të nëzirë jetën qeverisë shqiptare për të marë financime Ande. për qytetin. Êshtë pjesa e zyrës ku ndaj aspektin e, të organizimit administrativ të zyrës dhe pjesa tjetër e terenit për cilën unë bëj një grafik që e ndjek vetë punën me thënë drejten. Dhe për këtë javë kam bërë dëgjesa për bugjetin, pasi vërtet bugjetin për e bëjmë për dëgjesa, që vetë njerëzit të nasugjerojnë ku e kanë aspektin i medjat për të investuar. Dhe shkoj njerëzit për bëjmë për shtypje thonë pëse vjen në fshatë që na vjen, se s'ka në ardhur, Po në fakt, unë nuk dita ndaj ditë ndryshe. Dhe dita kur unë jam ati është një mëdhjetë vërtet, në aktivitet. Në po mjë, nuk, unë nuk të bëj projekcione shumë të mëdhaja kohore, se realisht do ishte e pa vënd, me gjitha të nuk mund të rritot pa të pyetur. Si e shqe, e curin të ndojnë në pjesën e politikë bërje. Së mësep sekretarë bashkije, vërtit është pjesë sociale shumë, por ka në brendësi pa diskutim politikë bërje. E ti e diqë e për politikë, ne të të kapemi. Shiko, ne kapemi, e ti ma një pasionin, su Ado ma një shumir pasionin, pasionin për politikë bërje, te ku unë ka qenë njësoj fort si, si pasionin artë. për artin. Dhe absolutisht do t'jem dhe jam i gacëm të japë kontributin modest që unë mund të japë nëse duhet në politikë. Kështu që e bashkëndaj, ndaj, do më thëndo të a shumë të vështirë të zhidhja me disë artit, artit dhe, dhe televizion. edhe politikës, politikës. Në tërgu ka marrë mali për besin dhe për orësin? Po, më ka marrë për të vërtetës, uh -huh. po janë njëre që si vazhdojnë të jenë rrethin tim mitësor. Dhe me thëndrejtë më ka ndodhur një fenomen, uh -huh. që në momentin që jam tani në televizion, bashkë të ndaj dashurin për këto gjitho emisionet ku punoj. Pash më shumë dashurin dhe për kushtim Klanifornian, pash më shumë si nostalgji portokalin. Si, se e latë vetëm atja. Jo, nuk e latë vetëm. <laughs> me thëmë drejten, Olsi është olësi, olësi <laughs> dhe jam i bindur që për Olsin, Nuk ka gjithmonë një dritare, po ka portat të më dhatë hapura, a ku do që a i tjetë. Për Olsin, për Vangjon, si për, për Besin, pa tjetër, pa për ty që po oh. se... <laughs> e po <morëm një. laughs> e se. E morë me, e glaburuam. <laughs> e morë, po tjesh i bindur që ne ja u marim prapë kur të duam. Absolutisht, <laughs> me prapë, me prapë. A ishë dërshu. Filoj me kato televizive që pa një. Uroj ta dini Alban, Ha. se qëfar goce të talentuar, të zgjuar, që ta A, të shkëlqyar ju kemi s'jell. Nuk gjenisil, e gini s'jell e kemi marrë e para unë një. Unë kam uh, modestisht një 13 vjetë në televizion, nësa u bënë, dhe vetëm njëri që ku rikja, ja lija skenarin, pa pasur më rakun si do jetë, që u e të suatë da dati. <laughs> pra. Në gjitha 13 vite. Qajta një. Me lotë shumë, me lotë <laughs> shumë. Uh, rion, qëfar ka bërë të sukses me dy shenë të ndëve të besi? Do me thëm, bi dhjetë vjetë mish uh, edhe në artë Sinceritet. bashku? Sinceriteti në darje së mardhanjeve. Jemi njerës që edhe kur kemi pasur probleme pune, se uh -huh. nuk mund të ashtë kemi pasur probleme pune gjatë jetës, kemi ditur të flasim ato hapur me njëri tjetërin dhe kemi ditur të ndajmë kur nuk nga ka mërzitur personalisht debati për punën. Kur? Ne jemi miqë që gratë tona thonë edhin shumirë që po të hapësh ato minutat e telefonave, sa të fletë besim me gjensilin dhe unë me inën, a që ndajim dhe njëri me njëri tjetërin minuta. Dhe është të vërtet kjo pjesë. Dhe kjo kur nuk ka ndikuar në mardhenjën tonë vlazërore në pjesën e punës, ti e di, në zirëshim e grejëshim për punën, pa fund, por ama, në fund të ditës, hec ke loku, hajde ke loku në bëllë i dita. Dhe besi është nga të rallët quna dhe djem të showbizit në Shqipëri, që kur nuk ka menduar për egon e vetë, si del vetë dhe për tjerët s'ka rënsi qëfar për... Albania, Suada ka përna, besi është si dushar lokë. A do t'a thua shti, t'a thua shti, t'a bështi, t'a bështi. Dhe janë të rralë t'jem që mund gjesh në televizion. Keni pak për filmin e bestit, ka okay. të rëguar ditë shka? Unë kam vizuar shumë... skenari në, në Filesa. Me thënë po, të drejten, nuk më ka ofruar rolë. Uh -huh. po, Se do të dëshkoja ti? Nëse do më ofruar të dëshkoja pa tjetër, uh -huh. por e vlerësova shumë që nuk më ofroj, sëpse të rgoj që është një del profesionisti vërtet. Qa dreqin do doja unë atë film, ku personajë është verjore, gjitha me radhë, dhe mirë kuptoj, dhe më... Kam kanë vlerësuar 10 fish, sepse vërtet ishte profesionist. Ati ku nuk ishte dhënd për mua, nuk ishte dhënd për mua. Unë e kam bërë më përpara me besin, kur ka dhënë shfaqen të atër, s'ka pasur rol për besin dhe nuk e kam marë. Dhe është ma. e vërtet. Dhe kam vlerësuar 10 fish. Po pa dushim që gjelëzojës ha shumë, ku shikoja fotot, të sa mirja kalonin ati në të gjithim. <laughs> për herë të parë dhe bëje një film dhe këtë herë të bëjmë i Gjerë Gjuvani. Sa e poshtër dhe e dhja këtë pjesë, shkon ku shkonë ku t'i njojnë të gjitha. Ku t'i të gjitha. Të Mirë, oke, okay. më trego pak, më, më shumë për të detaj. Po para pf, disa kosh, unë kam pasur një ide që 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 në përmjet një miku ton të përbashkët, Gent Azizit. Mm -hmm. Unë ja kësha thënë Gentit që kam dëshirë të shkruaj një skenar filmi me këtë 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 temë, Më më kuptoni temën, mos të themë, se maj dire maj, ndoshtë ajo ditë shumë maj. Ndoshtë ma e bëndë, po e vërtet. Dhe pasak orë, gendim do të re, folja me Gjergjit dhe ka identik të një të filluam takime tona me Gjergjin për të hedhur ide, de, në gjarje të të përdiqme së pasaj dhe të jetës, bëri që ajo ide të lijej pas dore dhe pasaj Gjergjin unda nga jetë. Uh, largimi ti i parakoshëm ka qenë në përshtirë për gjithë të e aktorëve, me thonë të drejten, artista në përgjithësi, këshu që realisht të më një kuptoj. Po mirë, uh, ama më thej që shfaqet nuk do i lësh, një shfaqet në vit do e bësh, po s'ke në gjëa nga korqa? Ka në dorë. Sakati nga i në dhe që faqja ime që kur t'a gjeja pësirën dhe të vë shumë shpejt. E ke menduar kastin dhe më të fle kastin në kastin. mëndetën e të dhe jetë. Fle kastin, jet. fle skenografia, Mënsoj fle kostumet, në, fle... Më të një aktor. Po Zamira Kita do jetë, Zamira së do jetë. Delinda Disha, zhupa, do jetë. Se si të dukë uh, largimi i Delindës nga portokalia, më ndonjë që kështë ardhur koa? Ti dhe besje keni bërgë të gjithë pas një periudet të gjatë? Shiko, do them një qëka që e di që do bëhet lajmë, por do të them, sepse kam sinqertë. Pas 15 apo 16 vitesh, përstëri portokalia tregon që është lider në fushën e umorit. Uh, pastaj në aspektin e zhvillimit profesional, në rrasin tim dhe të besit, apo dhe të olësit, dha sukses, largimi, në, në tjetër fush për mua, olësit dha një aspekt për të zvërtetës ku uh, brënda gjash muajve nga kimikata kata i është sot olësit për lyku. Delinda është nga vajzat më të talentuara të teatrit dhe televizionit në Shqipëri, dhe rrugën e vetë besoj që të të vazhdoj shumë mirë dhe shumë suksesëm. Besoj Por uh, përsëri mendoj që Portokallia është emision lider në këtë pjesë. Cila ka qenë shfaqja më e mirë që ke vënë deri kombi, ferma e kafshëve? Kush të pëlqen më shumë? Deri në kombi dhe ferma e kafshëve nuk i ndaj dot. Sepse mm -hmm. uh, edhe okay, vet ja, pjekja ime Edhe vet për dhe vet, vet pjekja ime si regjisor kishte të filluar të rritej. Mm -hmm. Kam dhe shfaqje mizerie. Mm -hmm. Mos më kërkoj e mërë ati themë, se jo, okay. është, kam darë stafë aty, Ti themë unë pas taj. Kam dhe shfaqe mizerje pa tjetër, po nderi kombit edhe Ferma Kapjan. Ja, liç janë shumë mira. Jan shumë mira të duja. Unë jam shumë kurios të di se që farë kretar çfarë jeti. Do më thonë, tani flasim gjithmonë për pjesën e mardhënjëve të tua me stafinë. Je nga ata të reptit, je nga ata të butit, si je? O s'uada, faleminderit që jam këtu. Okej. Shiko, unë që qaj kura i më bën komplimente, më ka vënë edhe për të qarë në punë. <laughs> <laughs> Do ja, so, të siguroj që është i rreth. Është i rreth, ëh? Është i rreth, por është menaxher për i të zvërtetës i si kam të duja. Po në kam një gjë që e, edhe vetë e vlerësoj, tek këtë vetëja është që ditë ndaj mirë aspektin personal me aspektin e punës. Uh, unë kam punuar me bashortën time, kam punuar me suadën, kam punuar me ka miqë. Po, ka qarë shpesh. Kam punuar me miqë, po brënda në punë nuk ditë ndaj. Fare, po fare, fare, kure kërkoj. Mundë nuk e di, kryetarën e bashkisë të vetë jam duke e ndërtuar, se nuk është një gjë që ti e mëson me formullë. Dita, koha të tregon shumë gjëra. Unë uh, në përballa shkova në detyrë, pa pasur pikën e eksperiencës në menagjimin e ndërmarjeve ashtë më të mëdha, vija nga drejtori qëndrës komtarët të fëmijëve me 30 veta staf, shumë, dhe, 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 dhe shkoj një dhe institucion që drejtoj 320 veta, uh -huh. dhe një apsir është bashkia e tret me madhe për teritorë në Shqipëri, shtrijet në kufime floqin, dhe në kufime qarqovën, kam apsir pyjesh dhe kulotash nga më të mëdhat në Shqipëri dhe është vështirësi e madhe dhe u përballa me një situatë fatkeqësie tërmetin në Qazez oh. me uh, tre shtëpi për të ndërtuar nga fillimi, 23 rekonstruksion të thellë dhe 246 shtëpi, të cilat duhen trajtuar me dëm shpërblim. Uh, dhe deri tek problemet më uh, më të vogla dhe deri tek problemet më të prekshme si ditën që kam shkuar kryetar bashkie, kisha një hapësirë të menaxhimit të varrezave publike me vetëm 4 vende. Ok, ke marrë ndonjë nga lali eri, se jeni dy e rjona, kështu që të vetoni. <laughs> Shiko, dy janë piknisjet ku unë njësem për, për të marrë shëmbu së si menagjohet qyteti, që janë e rjonve Liaj dhe Niko Peleshi. Okay, dhe janë menagjer të shkëllqyre që kanë tërguar histori suksesi. Por, ti më njefë shumë mirë në këtë pjesë, që jam kokder individualist. Në këtë pjesë jam kokder individualist. Nuk marrë një kopje, por shikoj shëmbu i menagjimi dhe jetën time kam ndërtuar duke marrë shëmbu i menagjimi. Më ka privilegjuar zotit jem të kem qënë që fmi në njerës shumë të aftë. Jam në zënë si altim bashës, kam punuar me agron lakajn, jam mik me ardit që brenë, jam rëthuar jetën në jetën time me njërës shumë të aftë. Unë jam shumë i mm lumë -hmm. që ti pjesë e emisionit për ditën e sotë. Që shëndrë, që e rëdhe nga kolonia exact. për nërështë intervjismë në nësë, është shumë e rëndësishme. Dhe mendoj që ke punë shumë vështirë, dhe adipse? Jo vetëm, jo, jo, nuk e kam për pjesën e bashkisë, absolutisht, se ti e bën mirë atë punë, dhe ta kam thënë këtu, live, kur s'ke qënë studio, por, mendoj që puna më e vështira jotja është të ndash kohën të ndë, mi disë uh, ajlinit, ajrit dhe atyre qytetarve që ti do shumë. Shka, uh, për ta mbyllur, se përse jemi në po, fund, po, në uh, kam një të madhe përgjësisht në... Në Shqipëri edhe koha e pardjeshme e të djeles, besoj, e zjedheve në Kosovë, për mua ka një shumë refleksioni i jashtë zakonëshëm, me zi dhe me zor e pres me ëndje kulturën e vlezre tanë të Kosovës. Qfar përkushtimi, qfar qytetarie të reguan dhe e vuaj pjesën e një ndarje me thik të aspektit politik në Shqipëri. Që do të të thotë, nëse e, je i dja dhe unë jam i majtë ti e i keqë dhe ku ndërta, dhe ndajemi me thikë, a thua se a i kopshti që regulojën në kolonjë, shkojnë socialiste. vetëm socialistë. Mm -hmm. A thua se a mensa sociali që po mundohemi të, të ngrejmë ati është vetëm për demokratët. A thua, uh, shiko, në kishtë një arzuje, pëse unë pranova uh, të dalë për kryetarë bashkje, ishte sepse për kushtim njëtë në fakt nuk ndajet majtë asë djatha, së po ndajet për gjithë. Edhe të duash të bësh, dhe më beso Alban, dhe të duash të bësh, nuk e bëndot. A di sa telefonata ka mun nga njërës që po të them një rast, edhe së më flet mami për këtë rast, <laughs> se ishin, janë kushrin të dytë të mami tim, njërës politik po? me ne, dhe bje telefoni, marim vesh dhe ta këshim bërë një ndërtim të vogël, po të vogël paleje në zonën e tyre. Qik paleje? Dhe, një qik paleje, dhe unë që qoj inspektoriatin, policin, ndjekje penales, gjitha se si shduan. Dhe telefonatat ishte, kur ma bën mua që jam i partis, më falë po edhe qëfar që jam që i partis, mami më më banë hatër tani se si ja bën kushirit tëmë. <laughs> në fakt, unë nuk ja bëj as njeri të partis, as kushirit mami tim. Në fakt, po i bëj në derë fëmijës ati. Okay. Realisht po i bëj nderë fëmijës ati. M unë jam njëri Alban që nuk kam dashu kur t'iki nga Shqipëria dhe, oh, dhe ne ndajmë të të Kam pasur një tundim të jarëzakonëshëm për t'a marrë të hapë kur u bëra me fëmijë. Sepse ty të kapë frika ku për investoj të ardhme me fëmijës tim. Dhe për atë pjesën atje ku bje djeli që që u e unë do bëj maksimumin që rezja e djeli që bje atje të jetë një investim që t'ja vlej për fëmijët. Okay. Ky është meraku imi për diqëm. A bëj gabime në menagjim? Sa të duash. A e te proj? A marrë vendimet të gabuara? Jam i bindur që po. Por, qëlimi është ky. Unë pushtetin, kam vendosër të mos të shikoj si qezmë që të mbush kovën time, po si burim që të shpërndaj u i Ja, prezentu e mirë. Nuk e direkte, ma nashala që uh -huh. kënë zjetë gjitha dhe. <laughs> mirë, Mir. uh, Erionin, uh, realisht për shumë për prezencën të ndërën në program. Këna i si shumë suksese. Shumë, shumë dhe dhe për të shakabe se ne, dham një, uh... se ne mic, i dham një, duke që se ne nejmi miq, i dham një konotacion pak më të lerë. Shumë për një dhe për të ambyllin qik me humor, ta dini që suadën sa akeni, do kohë që ta keni, një ditë do këthejet ati e ku duhet. E po mirë. Ku uh ku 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 Në regu, ta një shpesë. edhe. Mirë, ta një do ndjekim një insert, për pas të të mbyllim, është koncerti i tre mosketjerve që mm -hmm. jepet sot në mbrëmje. Neve vi kemi marrë një intervjiz flaka krelan që do të shëqëroj Elton Deden në, në këtë duo. Kështu që ne të takojmë i nesër. Sigurisht, kështu që mbyllim edhe këtu programin për ditën e sot. Me falem deri që kemi... Kiti... Me artë. Me artë. artë, pak politikë. Politikë, ok. <laughs> okay. <laughs>